Gjendet i pajet shqiptari në Itali, çfarë dyshohet se i shkaktoi vdekjen. Një 50 vjeçar me origjinë shqiptare është gjetur pa shenja jete në një strukturë hoteli e braktisur prej vitesh në Itali. 50 vjeçari, sipas mediave italiane, ishte i pastre dhe prej muajsh jetonte aty ku kalonte orët e natës. Policia po hetonte vdekjen, e cila duket e natyrshme, ndoshta është e lidhur me të ftohtin e parë të sezonit.